Dhe flasim tani për temë tjetër, një delegacion nga Mali Zi është të takuar sot me kryetarin e Bashkimit Demokratik për Integrim Mali Ahmeti për të diskutuar rreth çështjeve mbar shqiptare, zhvillimeve politike në Maqedoni, Mal të Zi dhe në rajon. Kryetari Ylçinit Nazif Cungu dhe deputeti shqiptar në Parlamentin e Malit të Zi Genci Niman Begu nga Forca e Re Demokratike janë interesuar për gjendjen e shqiptarëve në Maqedoni. Ahmeti ka njoftuar me avancimin e të drejtave të shqiptarëve, përfshi përdorimin e flamurit kombëtar shqiptar, avancimin e përdorimit të gjuhës, përfaqësimin e drejtë dhe adekuat, zyrtarizimin e Universitetit Shtetëror të Tetovës, parimin e badanterit dhe të tjerë. Duke folur për gjendjen e shqiptarëve në rajon, u vlerësua që proceset kombëtare po avancohen çdo ditë më tepër, në veçanti pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës dhe antarësimit të Shqipërisë në NATO. Nazif Cungu prezentoi edhe hapat e rëndësishme që ka ndërmarrë Ulqini të jetë perl bregdetare dhe vizituar nga të gjithë. E ndërkohë të ndëruar shikues, këtu në studio i kam pikrisht kryetarin e Ulqinit Nazif Cungu dhe deputetin e Forcës Re Demokratike Genci Niman Begu. Mirëserat në studio në lajmeve këtu në TAM2. Atëherë zoti Cungu, cilat janë përvoja që mund të këmbejnë partitë shqiptare në drejtim të avancimit sa më të madh të drejtave të tyre në vendet ku shqiptarët nuk përbojnë shumicën, siç është Mali i Zi dhe Maqedonia? Tashmë kemi të gjithë të qartë pasi që shtetet në rajon, pra edhe Mali i Zi dhe Maqedonia, edhe Shqipëria janë të orientuar drejt Bashkimit Evropian, kështu që standardet të cilët ne i presim që duhen që të arriten në Bashkimin Evropian, ato janë të jetë orientimet tona definitive, sa më afër dhe sa më të bindur që të jenë, domethënë në këto orientime, aq më mirë do të jetë edhe për të gjithë shqiptarët në rajon. Pra të rësy, mendoj se edhe këto eksperiencë të cilat ne i shkëmbejmë tani, ato do të na ndihmojnë që ta kuptojmë sa më mirë, domethënë situatën e përgjithshme të shqiptarëve dhe mendojmë se jena në rrugë të drejtë. Por ju njëkohësisht duhet që të jena edhe të vendosur që programet tona politike të i çojmë pra deri në fund ashtu siç është duke bërë edhe në Maqedoni. Zotin Iman Begu, atëherë më tregoni se si është gjendja shqiptarëve në Mal të Zi. Çfarë përvoja mund të merrni ju nga statusi i shqiptarëve këtu në Maqedoni ose çfarë përvoja ne mund të marrim prej shtetit të juaj? Po sigurisht gjendja e shqiptarëve në Mal të Zi konsiderohet doshta nga komuniteti shqiptar në të gjithë ato shtete ku jetojnë që është e voliçme, krahas problemeve që kanë patur shqiptarët në Maqedoni apo ato në Kosovë. Ne si parti politike dhe si komunitet jemi komunitet shumë i vogël, 30.000 veta tani, dhe sigurisht që na duhet ndihma edhe dija, përvoja e komunitetit më të vogël, si që shqiptarëve në Maqedoni apo në Kosovë, sepse na kuptojnë më mirë, kemi patur një histori të përbashkët në ish Jugosllavinë, dhe në këtë aspekt ne kërkojmë bashkëpunim dhe ndryshimin e përvojave në proceset të cilët i kemi nisur, jemi të ngjashme, e këto janë synimi jonë që integrimi evropian të ndihmojë dhe integrimin tonë si komunitet. Atëherë, cili është, si pas juve, roli i komunitetit shqiptar në Mal të Zi për të afruar vendin sa më afër bashkimit evropian, po njëkohësisht edhe i shqiptarëve në Maqedoni, se kemi specifika të ndryshme sa i përket integrimit. Maqedonia ka pengesë çështjen e emrit. Po ne sigurisht edhe Bashkimi Evropian kërkon që bashkëpunimi i shteteve në rajon të jetë sa më i mirë, është një ndër kushtet që të fitohet qoftë statusi kandidatit ose të avancohet në të drejtat e një shteti, dhe kështu që ne si shqiptarë mund të shërbejmë si ura ndërlidhëse në marrëdhënie Mali i Zi Shqipëri, Mali i Zi Kosovë, qoftë Mali i Zi Maqedoni, cilat ka një dhe marrëdhënie të mire historike dhe veçmas, por sigurisht që si komunitet jemi treguar që jemi më vigjilent dhe më properendimor se këto komunitetet tjera, do të jemi lirë të them që sigurisht që jemi shtylla e integrimet në NATO dhe në Bashkimin Evropian për këtë rajon. Mirë, zoti Cungu, në kuadër të vizitës që e patë sot në Shkup, realizu takim edhe me kryetarin e komunës të Shajrit, Izet Mexhitin. Çka konkretisht biseduat? Po, ne kishim derë të veçanë sot që të takuam i pra me kryetarin e Shajrit, zoti Mexhiti, kështu që një kërësisht në kërë shudzuar edhe mundësin për të falendëruar për të gjithë turistët shqiptarë të cilët edhe këto ditë kalojnë
pushimet e tyre në komunën Ulqinit dhe u shfrytëzoi rastin që të ftoj vazhdimisht pasi që është edhe koha e bukur edhe ne jemi përgatitur posaçërisht për këtë sezon turistike. Kështu që me zotin Beçetin e kena pas mundësi që të shkëmbejmë edhe eksperiencat e shumta të cilat të veç kena pa që janë duke u marrë edhe në komunën e Çerit, pra këtu në Shkup, edhe të cilat do të na ndihmojnë edhe neve. Posaçërisht është në pyetje legalizimi i objekteve, të cilët është në proces të sipër, kurse mali si akoma nuk e ka filluar pra këtë proces, dhe këtu do të bëjmë edhe shkëmbimin e disa ekspertëve të cilët do të na ndihmojnë edhe neve, pra me këto eksperienca të cilat tashmë janë duke formuar në Maqedoni, pra posaçërisht na intereson ato trevat ku jetojnë edhe shqiptarët, pasi që mentaliteti i ndërtimit pak a shumë është i njëjtë. Po. Atëherë zoti Sungu dhe zoti Imam Begu, ju falenderoj që ishit mysafir këtu në studion e lajmeve. Kjo pra ishte biseda. Ju falenderoj. Faleminderit edhe juve.